Hiçi pe akon këtu me vjet 3, jena këtu me GTA, po me GTA ne çuditshme, çmen, me siç më ta shifni jam un John Wick duke kërcy si pall. Edhe këtu jena me Big Smoke-un që kërcen si pall. Jena këtu me një lop të madhe, nuk e di, një 50 vjeçar duke kërcy si pall. Edhe një tip me break gauge. Ja. Jena këtu me Leon, me Davin edhe me Klevin, kena me lujt me makina gjermane. Kena me shku në Mont Qiliad. Edhe unë jam vetëm me Benza. Leonardo është vetëm me BMW. Davi është vetëm me Audi. Edhe Klevi është me Volkswagen. Kru që quna, hajde nisoni me radhë. Ka dal ka dal si njërës të qytetëruar. Hajde Klevo, nisu ti Klevo. Të ti me Davi njëni e zëtë. Hec. Hajde i kjo. Hec ti më uvë. Ka dal si njërës, a? Hajde këtu të këthesa, frutëm. Kjo është 190D i imi mduke. Benzi qa makina shkeni jo, e dini fix. Leo ka nezë, pëse ken... Leo, ke nezë këtë, si quët? Qa kam nezë? A, si njali. Po, si njali. A, si? Dhe shko shanë të maj, nuk e di se ti ke bodaku, ta di ishët. Uh, me shi gjeta. Shi gjeta? Po, what the fuck? E mësova i gjo. Hajde më djath, i nezë atë dy, apo të stipik? Okej, të shë shtip ke prap. Edhe në këta normali është kjo, apo vëtëm tu? Ja, ja, vëtëm. E, ju thash heci si njerës, shife, Klevi, sot të O Dave, a jem me ne apo vetëm? Kaloni, kaloni o dy. Kaloni. Eto Klev, o Klev. O Klev! Pritë ngeci. Pritë ngeci, o të makin. Pritë ngeci. Nga kin këtë. O ngeci ato më, pritë një. O Hec! Hajde, kur do vitëm shtyje pak. O nuk kujtë atë, i pa duhë, i fantazë. Uop! Hec, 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 hec. O Dag. Ma gjo që këtu të pjesa e thjesht nuk kena të hypë dot, po kur shkema ne? Kena për ta ndru makinën, nuk bërë shkër, nuk të jemi veç me këta. Kena me ndru makinën, nuk tek. Ta një, ka dhe hi. Wow, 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 wow! Ja, ja, dark, ndru makinën, hajde ndru një makinën, se su e t'ka me këtë. Okej, ta shi ndryshu makinët, unë jam me GT63S, Leo është me M8, Klevi duket është me Passat, edhe Davi më RS6, hec. Jepi, jepi. Ta shë në të majtë rruga, qau, ka gjoni mirë. Ska i gjasë. Po pëse... What the fuck... Jene gjithë nga finë. E drejke, e përnë gëtire. Ta që për presë. Tak, s'ka fajë, unë s'shif një mapin farë, vish njësëli. Edhe kjo ishte pak si rrugën qatë. Hetë si njëri. Hetë si njëri. Hetë. Njëri ato e. Hetë, mund t'i apësh. A, ashtë, bravo. Ka dal, ka dal, bosa, bosa me ne prisë. Me freksion, nuk... Së bërga dalja të hecër, bo. Jesi me freksion, jesi me freksion. Ta dini, një ka bim vogël, bini nga mali. Aty... Së presë ma. Ajde. Mos shty. He? Mos më shty. E, të klevo. Jo... Po si, jo, dak, një fantazm, së në prek. Qa të boj dhe bidi tjetër? Tjerë, ale, jo. Ku që arë? Ka dalë, jo, bosa, ka dalë. Ku që arë? Ka dalë. Po, klevo. Jo, son, o son, mos më prek, o son! Po si e preka? Jam fantazm, jam e pa prek, shumë, tak si e prek këtë? Pa prek, prek të leo? Ja, se prek, o tak, si prek të ju? Ja, shkiko. Mire, hajde, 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 burë në oquna. Hajde, hajde, hajde. Ku jeti më? Ku shdu këj më? Ku jam para farë. Po prit, o nojzi. Super gadal jam të jetë. Super gadal, nuk o super gadal për desa për na i. Hec, hec, dhe jo pra ka le gjithë. A, kjo nga më për gard tani kjo? Jo, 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 nuk për gard. Wow, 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 wow. Nej, what? Ku ka harit? Wow, fëturoj njoni. Aaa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 a
Qaj... Sa të shkua ime, u? Jam të bët drift në vendër, për mërek. Kjo invalida për mërek? Jo mërë burë, ja, e rëdo. Qëllimi është për shku në Monqilia, do shka në Monqilia. Het, ka shkoj u kërplas për muri, duke. Ku shku... What? Okej. Pas ka 5000 ping, Leon, duke. Ka dalj, ka dalj, bossi, bossi, ka dalj, ka dalj. O, ja futi i... Bonix... What? Bonix esë në mrap, që i dhjo ratë. Êshtë ne rruga, o idiot. Êshtë ne rruga. Prap se në mrap i sot. Ja, se më bëna dhe të pak. Do duk të shumë kumë që të dhe kisha bo, po se bëna dhe. Unë në gjitë, asë. Prap? Pak ku. Hajde marim për i stratë. Hajde me që ta një rruga me e vështirë, do marim për i stratë. Okej, morim për i stratë, da të hesni që una. Hesh.
Hep de bă, hep. Ca e probleme pe strada imene, poca. Recon, man. O pleacă. What the fuck? Așa, așa. Ashtu zbrit bosh, bila, ven nuk o të nejt. O pleacă, makina divit është pa rota. Benzit, a ka shgënjit, gjithë fanësët e benzit. Na vjen keq. Jo, jo, jo. Ja, të më shtuj, lejli. Lejli punaj. Ajde, s'pas sa qënë të nez dhe tashti, pëta shumë një first person. Se jo mirë të mirë fraksion. Ata as nuk për provoj se e di që se pëjdo. Ajde pra, se për pres. Erdo, merda. Po aktivë, mos, ajde. Het. Jepi gëz, jepi gëz. Po dak, ti jetë ka i 7, a pa problem pare. Shqipin e bak mu, shqipin e bak mu. Ka të shkua ime, what the fuck. E ime në rrugë normali me zotë të hyrë. Shqipin e hypi të are, gujdi u ratëse. Po ja, da provoj edhe, prit prit se da provoj edhe. Unë i vaga mali. Prit se da provoj edhe. Wow, i tremë invalid. Jo, Odriva, ta ngjisim këtu sipër. Prit prit. Ja, ta ngjisim. Ah, da hak po bi. Po mos bie. E, prit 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 se ndaj. Prit prit lia sot çfarë? Kjo është kuçi. Tu na shëve pak se çan ngjisim neve. Pusho pak, pusho. Okej, Leo Boni, un prit pak. O, da, kësa të hëtë do të prit këtu, shi o të gjiru në ven. Hëtë. O, hëtë, o, mut, prit. Po, po, lajle. Prit, ja ta shi. Ja ta shi dhe bojë, majë. Tash? Shive. Shive, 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 O, son, prit, më shif pak mu, shi qa dhe bojë. O, da. Nuk qef do. Prit, o, bosh, jena të zonë. Jena të bojë eksperimentin e shekullit. O, hec! O, nuk hyp, padak, nuk hyp. O, po, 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 po! O, sprova, shtiva! O, idiot, zëmërën të kokë! Hec! Ja, zëvan. Nuk është Benz, ja, nuk është... Mori versioni më të mirë të Benz, dhe morim gë klasën. Oke, ja ku jena këtu me gë klasa hyp pa problem. Ishtë mund të shifni. Sa shtu pa W-on hyp... Pizu! Prit që i rash gujt me kokë, nuk quat, nuk quat. Nuk quat. Nuk quat. Nuk quat, shifë, shifë, shifë. Ja. Atash, atash. Po, rap, rap. Po ta dhim të ratë të masë për kënje! Hype dhe jërë, hajde! Sa e sport. Edhe jërë dhe probleme, treta vërteta. Hec. Hec, bossi! Hec! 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 Po! Ka një javjik ka kaluar, hiku na mendoria. Ja, Benz dhe sera për këtë punë, bërde. Ja, shife, shife bëmë vënë, shife bëmë vënë. O, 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 rëmë këma, njërës këma! O, iku. O, dhe vëj, trej, o, dhe. O, quna! Më hithë një litarë, më hypë një si për së rëtë nga mali. Okej, o, këthim prapë për herë 100. Ec! Ec! Pa ec o t'jodov, ec, ec, si qërë. Okej, quna, jap t'u. Do, vasë të përna bje prap. Ec, okej. Do shkojmë, do shkojmë, quna, do arrinë. Po ju n'ka ikë. Ja, dhinë ratë se ku hypën këta, me. Pa prita hypën. Jo, mërë, përë, ishtë përdo të atë. Shive, shive, shive. Rrugës i vetë muaj. Ti kus po ecën. U s'ta buku, kam bërë shive, shive si hypin dhe dak, pa problem fare. Ja, ja, Benzi si ka për këtë. What the fuck, e dhju rratën lejë. Bëjmë saltro. Shive, shive bak mu, shive një bak mu. U t'ju shof ju të tak, u s'u vetë, ku më bëkur gjo. Hetni. Okej. Okej, vazhdojni të shi. Hajde të rrëve mjerë këtejnë. Bravo. Ra, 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 ra. U shramër. Nojqë. Hetë. O, bo, bo, si jeb një mali të bërë. O, da, ka datë së makina ime shumë vajrë dashtë. Në këtë klasë me sapi. Nuk, o, o, shi si pojnë zborë këta më takë. E, a di si o të mu duke kjo pjesa këtu mu? Si hajdi. E, kush shqip këtu është mjeshtë? Kush shqip këtu është mjeshtë? Pa për ta përvoj. O, mos, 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 Unë, i pare. Po dhe vetë në vëndë zi benzë, dhe të marrë dhe natë, pësa është keqë i pasë në bërë. Ajde, Toni, Toni. Hyp! Hyp të drejtë! Mos bëjnë ka mali, ja, marrë mos bëjnë ka mali. Ua, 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 ua
Haide, dar rugă Niezli, avem sună. O, dacă te-ai dat mrap. Wow, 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 ce-a tu băi, mă? Urzu. Ico, pe lea. Ico, nu, ceavă. Ha, ha, ha. Ceavă. Odei. Ha, mă? Gheța. Noob multe. Makin koti. What? Ujitur. What? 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 Hai ka bë makinës ty e pas a bë si... si tost. Ok, këtu e makinat e fundit, unë ka mor Mercedes GTR-ën, Leo ka mor Z4-ën, këj ka mor Golf 6 në duket, edhe ti ke mor, Davy ka mor A3-sh. Hec, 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 hec! Shalla këj GTR-ën jam e fort. Se benzat dhe tjerë më kanë zhvenjur maksimum. Ok, po pa janë... Pa shkon Golf, jo da, këdhja ratë. Golfi që ka nohë, no da. Wow, Ico! Ta de video, opa Ico. Bye bye! Jo, jam gjall, jam gjall, jam gjall. Parna e mërë kanë Golf shqiptarët, se në për ato rrugë Shqipriset Kosovës, veç Golfi po ka punë. Na, unë hypa për veta. Opa, okej. A e një të të rojmë. I pari ishte Audi, dhe pëthënë Audi ishte më hejporti këto. Benzi i dyti, ja, Benzi është i funit, këtë e dim gjithë. Volkswagen i është makinë e mirë, po të tjerë shoferi është shumë i trash, së di që ato bënë. Po shoferi? Po bëjt gjiro. Po bëjt gjiro, thë. Po bëjt gjiro. Tu me Ford vs. Va, mirë po shoferi. Ta shi të hidhemi gjithë. I pari që përfund do Porsche do fitoje. Ni! Hajde, prit, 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 vje dhe kjo prit. Po e them ni këto nisën, bo e. Vaj lesh niso. Artir. Abada kapatabra. Ja, badabadu! Po e dhe unë përpëtasë me pejë. Makina gjusë ma makinë e ti më përshë të tani. Hec. Opa. O, Fjodorova. Uj, sa super në shtu të unë. Pa do unë, jam të jero ma, lit me kokë. Op. Ja, sa unë. Më su bloko, më su bloko, më su bloko. Op, hec. Eee. Okej. Jam të zbrit. Mirë për momentin, nuk këtë jam i pari. Njonin e kam afer. Nuk i pari. Unë jam afer të ferm, ajo e pullës. Të e pullës, qa pullë me vërë? Po, të fabrika pullës, së diti këtë? A, okej, ja ku ma kaloj Audi, për ja kaloj prap në duket. Ja. Aaaa, rrita! Kime arrit të dy njëtë në momentin. Kush është i pari? Kush është këtë jetëri, man? Unë jam jeshili, lale. Ku jeti? A i pas arrit me ko? Kështë video është specifikët përqimë, mos arrojmë i bo like e subscribe, edhe komentoni makinë të tujtë preferume, si në video në radhës, bye bye!